Vënia në jetë e procesit të fiskalizimit është ndruar në një shqetësim për subjekte tregtare, veçanërisht për ata që operojnë në sektorin e turizmit. Sipas kreut të dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, Albani Steri, jo vetëm bizneset, por edhe vetë institucionet shtetërore nuk janë gati për implementimin e kësaj reforme. Nga ana tjetër, koha zgjedhur për zbatimin është e papërshtatshme pasi jemi në mesin e sezonit turistik. Bizneset akoma nuk janë gati, sidomos bizneset e vogla. Dhe edhe institucionet shtetërore akoma nuk janë gati për implementimin e kësaj reforme. Arsyeja është sepse është një reformë e jashtëzakonshme, një reformë e madhe që edhe vendet bashkimit evropian nuk e kanë të implementuar të plot, kështu siç po kërkojmë ne ta implementojmë. Kështu që këto lloj reformash janë të mëdha, që janë të mirëpritura sepse formalizojnë ekonominë. Absolutisht janë shumë vështira për të implementuar. Dhe kjo ishte arsyeja që ne kemi kërkuar, domethënë, qoftë kompanitë e softuerve nuk janë gati, qoftë institucionet shtetërore akshin në rastin konkret dhe ke shumë përgjigje të aplikimeve të bizneseve akoma nuk kanë kryer përgjigje, kur koha ligjore është 72 orë dhe përveç 72 orëve duhet të kthejnë përgjigje. Dhe bizneset vetë akoma nuk janë gati, duke menduar që edhe jemi në mes sezonit turistik. Në mes sezonit veror, kjo sjell përshtyllim dhe sjell një lloj ndrojtje në momentin që bizneset e kanë vëmendjen totalisht tek puna dhe tek fluksi i turistëve, do kenë këtë lloj problematikash të vogla, do funksionojë s'do funksionojë. Por cilat janë kostot e fiskalizimit me të cilat do të përballen subjektet tregtare? Ka një kosto, duke filluar që nga 4.000 lekshi i certifikatës së fiskalizimit, cila është kosto vjetore, dhe paguaj çdo biznes, duke filluar tek kostot e përshtatjes së kasave, që janë kosto fikse, që do bëhet një herë, por janë dhe kostot vjetore të mirëmbajtjes së këtyre vetë për riparimit të kompjuter, apo soft programeve, apo të software, cilat variojnë nga 138 euro dhe në 1400 euro në vit. Kjo është kosto e shtuar. Ndërkaq, administrata tatimore edhe më herët ka bërë me dije se qëllimi nuk është penalizimi subjekteve tregtare, megjithatë kjo mbetet për të parë në vazhdim. Kërkesa për shtyrje të procesit të fiskalizimit nuk i përket më thjesht bizneseve, por edhe specialistëve të fushës.